Për ato është thjesht një ditë në kalendar, si gjithë ditët e vitit. 10 gradë nëna në Bulqiz, edhe në këtë ditë, i shihet teksa punonin në stogjet e kromit për të siguruar bukën e gojës. Shumë pranë tyre, në një nga lokalet më të mira të qytetit të Bulqizës, festohej, ndërsa për këto gra, kjo ditë nuk ka qenë as pak argëtuese. Ky paradoks ka qenë gjithmonë në qytetin e minatorëve, ku edhe pse jetojnë në një nëntokë të pasur, familjet e Bulqizës janë të varfra. Edhe sot ato vijuan punën, çka e dëshmojnë edhe këto pamje. Gratë të cilat ishin duke mbledhur krom në stogjet rreth Bulqizës, nuk pranuan të flasin, ndërsa jashtë kamerave u shprehën se ndihen inferiore në këtë ditë. Në këtë ditë nuk veshën fustane të veçanta, nuk drekuan e nuk festuan, ashtu si një pjesë e madhe bën, por përveshën mëngët për të siguruar bukën e përditshme të gojës.